Megi Pojani mund të dënohet me 5 vite burg. Video e Megi Pojani tek vari së gjyshes së saj ka ngjallur shumë reagime në rrjet, duke i cilësuar veprimet e saj të turpshme dhe as pak normale. Nga ana tjetër, Megi dhe motra e saj Marcela kanë cilësuar videot diçka normale. Madje ato janë hedhur në sulm ndaj atyre që e kanë kritikuar. Në lidhje me këtë, eksperti i kriminalistikës Fation Stofa ka sjell një kënd vështrim ligjor. Ai thot se në disa raste veprimet që ulin respektin ndaj të vdekurve mund të dënohen me burg ose me gjob. Ai ka thënë, jemi në kushtet e veprës penale. Neni 118, dhunimi i varreve dhe dhunimi i varrezave është si dhe vjedhja e stendave mund të ndodhin këto që të jetë një veprim që ulë respektin ndaj të vdekurve, dënohet me gjop ose me burgim gjerë në 5 vjetë. Fama nuk ngrihet mbi të vdekur, a është më shumë mbi familjarët e tu. Nëse të mungojnë, lulet dhe lotot, dhuroj heshtje dhe pshërëtima.